shpenzimin e të rinjve, pa tjetër, edhe për përgjigjen që dhatë, kisha parasysh edhe këtë të fundit që ju thatë. Morët një shëmbull nga një organizim, nga një, po themi, aktivitet gala i një organizate, ku ishin 1600 të rinjë, u përzgjodhën 150 edhe bën një shfaqje dhe me të vërtet, ai perceptimi juaj është real. Janë shumë fëmijë në disa zona të Shqipërisë, në qytete të vogla kryesisht, që nuk kanë asgjë. Nuk kanë asgjë sa i përket aktivizimit rinor, aktiviteteve, shfaqjeve të ndryshme, përfshirjeve të ndryshme. Dhe këtu e kisha dhe, ndoshta nuk jam shprehur shumë qartë që në fillim, që në bërjen e pyetjes, këtu ishte edhe thelbi i pyetjes, që okay, ju keni një program, keni një vizion, po punoni, po bëni, por çështja është që te këto qytete të vogla, a keni gjëra konkrete që të aktivizoni dhe të rinë, se ka të rinë dhe atje, madje ka të rinë shumë të talentuar. Kjo ishte thelbi. Pavarësisht se një pjesë të pyetjes e dhatë përgjigjen. Faleminderit. Po, faleminderit. Para se të jap zonjës Bakiu, ju thotë që nuk keni shumë mediatike. Në fakt, quheni si vërejtje të bukur nga ana e këtij komisioni që duhet jeni mediatike, sepse ju profesoni Shqipërinë nesër, ne kemi nevojë ta shohim Shqipërinë nesër me sy tan, jo të vdekur, a kupton? Sot ta shohim sot. Kështu që duhet jeni mediatike për ta. Kupton? Mos i lini rrall t'ju a marr territoret politika, ku një pjesa jon duam s'duam ne aty në parlament janë të rrjedhur fare dhe s'duhet hyn fare në asnjë lloj ekrani. Kështu që bëjeni detyrën tuaj edhe mediatike, sepse atë e vendos, nuk e di unë, e vendos, më të filloj e të kun, kështu që nuk e përjashtova as vetën në këtë pikë, por që në sytë e mi, do më thënë, ne ju kemi marrë teritore atyre të rinjve, kështu që merë një teritore që ju takoj një. Faleminderit. Zonja Bakiu. Faleminderit, zonja kryetare. Faleminderit, zona ministre, për gjithë performancën që dhatë. Në fakt, diskutimin sot nuk do të doja që ta bënim fare politikë. Arsyeja e vetme është sepse kemi të bëjmë me pjesën e rinisë dhe të fëmijëve, që është pjesa më e brishtë e shoqërisë dhe është e ardhme e këtij vendi. Gjithashtu, duke qenë se edhe profesioni im është mësuese, kjo pjesë më bëhet që të jem më e ndjeshme në këtë diskutim të sotëm. Në fakt, duke dëgjuar atë çfarë ju thatë, unë do të dëshiroja që gjitha ato që ju thatë në fjalën tuaj, të ishin me të vërtetë reale. Po në vërtetë nuk ekzistojnë të tilla. Sot ne kemi një Shqipëri që po vuan një plagë të tmerrshme të 30 viteve të fundit. Eksodin e të rinjve. Dhe dihet që është plaga më e madhe e shoqërisë. E përmendi dhe Zoti Boçi, nuk e di, thatë që nuk jeni shumë e informuar, pyetja ime ishte e tillë. Sa është numri i të rinjve që emigrojnë çdo vit? Mbase për këtë pyetje nuk keni një numër, sepse e përmendët që duhet të rakordonit me ministritë e tjera, por ama kush janë arsyet e këtij emigrimit të këtë?